Ministri i Ushqimit dhe Bujqësisë së Gjermanisë Christian Schmidt tha se Kosova është mirë që e ka nënshkruar MSA, mirë po, sipas tij ka edhe shumë punë për të bërë në këtë drejtim. Tani prioritet është zhvillimi i Kosovës si një shtet evropian, i cili dëshiron të integrohet jo vetëm në tregun evropian, por edhe në bashkësinë e vlerave evropiane. Fakti që Kosova e ka nënshkruar MSA-n është një hap shumë i rëndësishëm. Megjithatë, mbetet ende shumë punë për të bërë. Ministrat Krasniqi e Schmidt kanë diskutuar edhe rreth trajnimit të rinjve nga Kosova në fushën e bujqësisë, të cilët do të mund të marrin praktika të mira nga shteti gjerman. Ne kemi përfituar mbështetjen nga ekspertiza gjermane dhe për sa i përket sigurisë së ushqimit në projekte të ndryshme në Agjencionin e Ushqimit dhe Veterinarisë, ndërsa besojmë që hapësira ekziston dhe vullneti i detyrueshëm ekziston për ta zgjeruar këtë bashkëpunim, këtë mbështetje edhe në sektor të tjerë, në fusha të tjera në të sektorit të bujqësisë, siç është turizmi rural, avancimi më tejmë në fushën e vreshtarisë dhe vertarisë, pastaj konsolidimi i tokave bujqësore që vazhdon të jetë një nga prioritetet tepër të rëndësishme për qeverinë e Kosovës. Dy ministrat thanë se në të ardhmen do të bashkëpunojnë edhe në fushën e turizmit rural, por edhe çështje të tjera me interes dypalësh.